Gjatë 24 orëve të fundit, policia Elbasanit ka vënë në pranga disa shtetas për vepra të ndryshme penale. Një 24 vjeçaru kap në flagrancë pasi kishte vjedhur një shumë parash dhe disa bijuteri në një banesë. Shuma parave dhe bijuteritë u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Një 54 vjeçar ka dalë nga banesa në kundërshtim me vendimin e qytetit së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan, e cila i kishte caktuar masën e sigurisë së arrest në shtëpi për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm të kufive. Sektori i qarkullimit rrugor arrestoi në flagrancë 19 vjeçar. Në Çorrik, pasi mbrëmjen e dieshme në aksin rrugor Elbasan-Çorrik, automjeti që ky shtetas drejtonte është përplasur me një karrocë që tërhiqi nga një kafsh dhe si pasoj ka ngordhur kafsha dhe është dëmtuar shtetasi që drejtonte këtë karrocë, i cili ndodhet në kujdesin e mjekëve. Gjithashtu në 24 orët e fundit ka pasur dhe disa procedime në gjendje të lirë për shkak të veprave të ndryshme penale.